Ndalemi tek ngjarja që na kanë mbërthyer të gjithëve 24 orët e fundit. Sulmi terrorist në Vjen, ku vran 4 persona dhe u plagosën shumë të tjerë, tregon se betejë me të keqen do të vazhdojë gjithmonë, dhe ajo nuk ka asnjë ngjyrë, as etnike, as fetare, as kulturore. Disa persona të organizuar në emër të ISIS-it, të cilët në mënyrë të pamoralshme dhe mizore kanë sulmuar njerëz të pafajshëm apo kanë kryer krime të urryera në Vjen, apo kudo tjetër në përbot, janë shëmbëlltyr vetëm e terrorizmit. Këto sulme tregojnë gjithashtu edhe nevojën e jashtëzakonshme për të mos lejuar gjuhën e urrejtjes që të dominojë hapësirat publike, siç tregojnë gjithashtu edhe nevojën e jashtëzakonshme për të verifikuar çdo person i cili shfaq shenja të radikalizmit apo të dhunës. Terrorizmi ushqehet vetëm nga urrejtja. Terroristët kërkojnë që të përdorin një kulturë, një etni apo një fe vetëm për të arritur qëllimet e tyre. Terroristët e djeshëm të ISIS-it mbase kërkojnë që Perëndimi apo vendet e Europës të fajnsojnë pikërisht Islamin për dhunën, në mënyrë që myslimanët të ndihen të sulmuar e më pas të bëhen mish për top apo edhe ushtar të terrorizmit nesër. Demokracitë e Perëndimit edhe mendjet intelektuale që e drejtojnë Perëndimin e kanë thënë me kohë se myslimanët dhe Islami nuk kanë lidhje me terrorizmin, por terroristët po e përdorin Islamin për qëllimet e tyre. Edhe ngjarja e djeshme tregoi pikërisht këtë. Përfshirja kriminalëve me origjinë shqiptare në këtë sulm të poshtër nuk ka të bëjë as pak me shqiptarët apo me shqiptarinë, ashtu sikurse asnjë shqiptar nuk ka asnjë përgjegjësi për sulmin në Vjen për shkak se është shqiptar. Po ashtu, asnjë musliman nuk ka përgjegjësi për sulmin në Vjen për shkak të fesë së tij. Edhe kur terroristët kanë veshur ngjyra të feve të tjera apo kanë veshur ngjyra të kombeve të tjera, përgjegjësia e vetme ka qenë personale e tyre dhe jo e feve apo e bashkombasve. Ngjarja në Vjen e kujtojmë, kemi ndjekur të gjithë që vjen pas një gjuhe të tendosur në Europë, teksa presidenti Macron ka nisur edhe një fushat për të shëruar apo për të pastruar, si që quan ai, Islamin nga plagët e radikalizmit. Ai ka thënë se Islami është në krizë kudo. Gjua e ti ka qënë ashpër edhe ka shkaktuar jo pak debate në botën myslimane, kujtojmë edhe reagimin e fundit të presidentit Turk Erdogan. Ky është qëndrimi i redaksisë të lajmeve në ABC në lidhje me ngjarjet e 24 orëve të fundit, ndërkohë që sigurisht ne në fillim të radarit informativ mbrëmjen e sotme do të merremi, do t'i kushtojmë gjithë vëmendjen kësaj ngjarje. Terroristi i vrar nga policia austriake gjatë sulmeve mbrëmjen e së hënës në Vjen është 20 vjeçari kujtim Fejzullaj me origjinë nga Maqedonia e Veriut. Edhe një nga 4 viktimat është një 22 vjeçar nga Struga, bilanci aktual flet për 4 viktima, 17 të plagosur, kanë qenë 6 sulme që kanë pushtuar kryeqytetin austriak, policia austriake ndërkohë vazhdon të jetë në kërkim të bashkëpunëtorëve të tjerë.